Atu për të shkruar. Okej, atë nuk merrem. Hajde bëjmë. Të dyja pra, po flasim ose transport publik ose transport falas. Tani duke qenë se është kandidati kryesor, po merresh apo e filloje nga ai. Tani transportin falas do një buxhet. Pra ky buxheti që do dalë për transportin falas nuk bëhet duke hequr taksat dhe duke thënë që edhe policët bashkiak do merren me me gratë moshë edhe me gratë shtatzan. Dhe kjo është, më fal, ke abuzuar gjithë kohës, nuk të ndërprerën as një sekond. Kjo është një përball, kjo është një nga ato gjëra që të bën të nuhasë që ky është një premtim elektoral. Sepse që ti të bësh transportin falas duhet ketë edhe një sens logjik ngjarja. Pra ti ke një buxhet sot bashkia ka një buxhet. Ky buxheti është ndërtuar dhe është rritur në vite. Tani një nga gjërat kryesore pse është rritur ky buxheti është një taksa e infrastrukturës së ndërtuesit, të cilën opozita thotë që është gabim, nuk e di çfarë të bëjnë, do e heqin, se po e hoqin ato o pikut të gjysmë buxhetit. Nëse përgjysmohen dhe gjitha dhe 30% më pak taksat e tjera, o pikut e një pjesë tjetër buxhetit, njëkohësisht thon këto, do ju bëjmë dhe transportin falas. Tani në këtë pikë ne duhet të jemi çik të kujdesshëm. Pse? Sepse Tirana nuk është një qytet i thjeshtë. Tirana është një qytet kompleks dhe kur sidomos ku flasim për çështje si transporti publik, janë çështje të cilat janë komplekse. Nga krau tjetër çka kemi? Në sidomos patjetër edhe si shtyhës e pandemisë dhe e tërmetit, Erjen Velje tha, doli dhe tha bashkia e Tiranës ka një përgjegjësi ndaj disa prej qytetarëve të Tiranës. Të parët janë studentët, se janë më vulnerabël, atëherë duhet bëjmë falas për studentët. A duhet ta bëjmë më mirë këtë procesin falas e studentëve, se deri tani duhet pra duhet mbajnë radhën? Po, ka një mënyrë teknologjike se si mund bëhet kjo gjë. E cila zbohet dot me privatët. E cila bëhet dot me bëhet endri teknologjike e bën. Nuk do ta zbërtejmë dot këtë në detaje. Domethënë janë 30 ditë fushat, ne kemi kemi marrë një temë, më fal, kemi marrë një temë, kemi marrë me detaje, o tua themi gjërat njerëzve në një ballafaqi me elemente mbase programin shtyllë mbas shtyllë, të dyja palët nëse do duan të ballafaqojnë. Po, se kështu ngacmën ta gjëra. Vetëm atë temë që se e ke vazhdimisht ka qenë kjo e transportit publik. Kështu që le ta trajtojmë 5 minuta, se ti japim 2 minuta kohë. Nga ana tjetër po them, Erjon Velje mendon që një duhet japi transport falas për studentët, dhe unë mendoj që kjo gjë duhet lehtësuar edhe më shumë, dhe një nga mënyrat se duhet lehtësuar më shumë është duke bërë më teknologjike bashkinë, pra mos shkojnë atje. Edhe një nga premtimet e tjera Bilindi thoshte ne do i japim dy herë, ta thosë bashkia është e mbyllur. Jo, shërbimet janë do i hap në të vërtetë duke ia dhënë në mënyrë elektronike. Se ashtu hiqet gjithë ato hapa në elektronike. Në transportin publik, ajo gjë alternativa e pra e bashkisë sot është që do i japim fala studentëve sepse e meritojnë sepse janë vulnerabël. Dhe do krijojmë atë që quhet linjat e shpejta. Ka një projekt të saktë. Si bën do ta sjellë atë as ka një projekt i cili është, ka një projekt i cili ndërkohë nuk është bërë vetë, s'ka për të bërë as për 10 panë koncesionin privat. Sjellë bileta elektronike premtuar që në 2015 vazhdon zbot. Projekti që nuk do bëhet, më fal, po jo më ta mbaroj një sekondë, edhe më thuaj se ç'bëhet. Projekti që nuk bëhet, ndërkohë është bazuar mbi raportin e JICA-s, që është i vetmi raport serioz që kemi këtë vend. Raportin, bivendosit e raportit të gjithë. Por që duhet bërë dakord, që duhet bërë. Bivendosit e raportit të gjithë, një sekondë, por një bi raport e... Mi duke më të rëgoj që duhet bërë para, dhe para tashmë të kushtëzuara dhe nga Bashkimi Evropian dhe nga KFV-ja për projektin specifik. Së është projekt specifik, ka tre linja, ka tre linja, ka tre linja, ka tre linja, ka tre linja të tjera. Kjo është po bëre vëri, domethënë vëri pikën argumentit. Kjo është vetëm gjë praktike, kjo është vetëm gjë praktike për transportin. E vetmja gjë që mund të, e vetmja gjë që mund të them, që po merrem me biletën, është a do jet transporti me sa duket dhe trafiku në Tiranë për shit parkimit do gravitoj gjithë fushat elektorale për Tiranën. Dhe do jet dhe një gjë tjetër. Transporti nuk ka pa diskutim. Po, jo, do të jetë një çështje që ka ne shumë rak pa. Shumë shkurt. Kjo çështje e teknologjisë nuk është një çështje që neve një palë mendon dhe një palë tjetër nuk mendon. Neve sot jetojmë në 2023. E gjithë bota perëndimore, është transformuar në botë teknologjike. Tani ne kemi dy përgjegjësi të mëdha që kemi dhe duhet t'i adresojmë. Të cilën unë nuk e lejoj. Ju e mendoni ta zgjidhni me privatin, kështu siç e keni zgjidhur. Nuk ka për çështje teknologjike, po flas për edhe teknologjike. Flas për çështje teknologjike.